Radio Një prezanton, Gjuetia e Meditimeve, nga Ibn Gjeuzi. Vigjilenca. Një temë të tillë kam përsëritur në këtë libër disa herë, temë e cila ka të bëjë me ruajtjen e sekretit dhe kujdesin ndaj të ndjerit lirshëm për gjëra që nuk është mirë të dihen nga njerëzit. Ndoshta dikush që ndihet i lirshëm me atë që ka pranë, të cilin e konsideron shok, flet për shokun ose pushtetarin e tij, duke menduar se dëgjuesi nuk e vret mendjen për ato që thot, duke e kthyer fjalën e tij në shkaktare të shkatërimit të vetes së tij. Këshilloj atë që ka gjoks paqësor dhe mendon mirë për njerëzit, të tregohet vigjilent me ta, ose të mos flasë për njerëzit gjëra që nuk vlejnë për ta dhe të mos mashtrohet për atij që shfaq miqësi dhe devotshmëri, sepse e keqja është përhapur tashmë. 302. Midis të hutuarve dhe atyre që qëndrojnë zgjuar. Jam menduar thellë rreth adhurimeve të shumicës së njerëzve dhe kam bënë re se ato janë zakone, ndërsa për ata që qëndrojnë në vazhdimësi të zgjuar, zakonet e tyre janë adhurimi vërtet. I hutuari thot, larg të metave qoftë Allahu, si një zakon, ndërsa ai që qëndron zgjuar vazhdon të mendojë rreth çuditërave që ekzistojnë te krijesat, ose rreth madhështisë së krijimit, dhe të menduarit e tij e nxit për këtë dhe i thot, larg të metave qoftë Allahu. Sikur një njeri të mendonte rreth shegës, të vështronte radhitjen e kokrave të saj, mbrojtjen e saj me lëkurë që të mos prishet, rreth vendosjes së ujit në bishtin e shtyllës kurizore mbështjellë me një mbulesë që e mbron, formësimin e zogut në barkun e vezës dhe të njeriut në barkun e nënës dhe plot mrekullitë të tjera që vrehen te krijesat, ky të menduar do ta nxiste që të mendonte me shqetësim rreth madhërimit të krijuesit dhe do të thoshte: Subhanallah, larg të metave qoftë Allahu. Ky madhërim do të ishte fryt i të menduarit, e ky është në fakt madhërimi i njerëzve që qëndrojnë zgjuar. Mendimet vazhdojnë të shëtisin dhe adhurimet e tyre me madhërime thehen në të realizuara. Po kështu, ata mendojnë rreth gjunaheve të shëmtuara që i kanë bërë më parë, e ky i menduar krijon shqetësim në zemër, pendes në vetvete, ku fryti kësaj është kur robi thot, i kërkoj Allahut falje. Pra, ky është madhërim dhe kërkimi faljes. Ndërsa të hutuarit e thonë këtë për zakon dhe dallimi midis këtyre dy grupeve është i madh. 303. Vetmia është ilaç. Adhurimi, asketizmi dhe kujdesi për botën tjetër nuk mund të jenë të kulluara vetëm se me shkëputjen tërësore nga krijesat, duke mos i parë, duke mos i dëgjuar fjalët e tyre. Kjo mund të ndodhë në rast nevoje, siç është koha e faljes së xhumas dhe me xhamat, kohë në të cilën ai duhet të ruhet prej tyre. Nëse është dietar dhe dëshiron të mirën e tyre, i premton një kohë të caktuar, ku bën kujdes që të mos flasë shumë me ta. Kurse të ecurit në për tregje ditore, të blejë dhe të shesë në këtë botë e errët, të shohë të këqijat dhe të shëmtuarat, e bën që të kthehet në shtëpi me një zemër të errësuar. Ai që i dëshiron të mirën vetes, duhet të dalë vetëm në shkretëtir dhe vareza. Të parët tanë blinin dhe shisnin, por edhe ruheshin. Por me gjitha të askush prej tyre nuk ka mundur të përjetoj një kotë shkëllqyr, deri kur është shkëputur nga njerëzit. Ebu Derda thot, jam marrë me tregti e adhurim dhe pasi vura re se këto të dyja nuk mund të qëndronin bashk, zgjodha adhurimin. Në hadith thuhet, tregjet dëfrejnë dhe përflasin. Ai që ka mundësi të mbajë një dietë të dobishme dhe është i detyruar të përzihet me njerëzit dhe të fitojë për familjen e vet, le të bëj kujdes, ashtu siç bën kujdes ai që ecën mbi gjëmbë. 304. Vazhdimësia e pastërtisë së zemrës me devotshmëri. Ati që i është dhuruar zemra e mirë dhe kënaqësia e të përgjuarit, le të kujdeset për gjendjen e tij dhe le t'i ndruhet ndryshimit, sepse kjo gjendje vazhdon në varësi të vazhdimësisë dhe devotshmërisë. Unë isha prej atyre që u ishte dhuruar një zemër e mirë dhe një përgjerim i ambël, ndërkohë që njëri prej zyrtarve më ftoi për të ngrënë
dhe nuk mundesha që t'ja refuzoja ftesën. Kështu, hëngra bashkë me të, por u përballa me vështirësi dhe pash dënimin në çast. Kaloi një farë kohë, u zëmërova me zemrën time dhe humba atë që ndjeja më parë. Thash me vete, sa çudi. Në atë pozitë ndjeja veten si detyruar. U mundova dhe vura re se kjo çështje mund të anashkaloj me çapa të vogla, por ja që dëshira për të komentuar situatën bëri që ushqimi të shijoj më shumë se ai që mund të anashkaloj me lajka. I thash vetes, e si mund të argumentoj që ky ushqim është haram? Vigjilenca më tha, e ku e ke frikën ndaj të dyshimtave? Kur me komentet shijova një kafshat duke e lejuar atë me dëshirën e natyrësime njerëzore, shijova gjërat më të hidhura me humbjen e zemrës. Pra, merrni mësim, o ju që shihni. 305. Vigjilenca e besimtarit për botën tjetër. Shqetësimi i besimtarit është gjithmonë i lidhur me botën tjetër, kështu që gjithçka në këtë botë e nxit për të përkujtuar atë, ndërsa gjithkush është i zënë me një punë e ka mendjen tek puna e tij. A nuk e ke vënë re se kur zanatçinjt hyn në një shtëpi të mobiluar, do të shohësh tekstilistin që sheh divanet dhe mundohet të vlerësojë çmimin e tyre, marangozi sheh tavanet, muratori sheh muret, ndërsa rroba qepsi sheh pëlhurat e qepura? Kur besimtari sheh errësirë, kujton errësirën e varrit. Kur sheh dhëmbje, kujton ndëshkimin. Kur dëgjon një zë të fortë, kujton fryrjen e surit. Kush sheh njerëzit në gjumë, kujton të vdekurit në varre. Dhe kush ndjen një kënaqësi, kujton xhenetin. I gjithë meraku i tij lidhet me gjithçka ka atje. Gjëja më e madhe që është të imagjinoj qëndrimin e vazhdueshëm në xhenet, që nuk ndërpritet dhe nuk zhduket, që nuk pushtohet nga të metat, aq sa nuk e imagjinon vetveten të hedhur mbi ato kënaqësi të përjetshme, që nuk shterojnë mbushur me gëzim, ku gjithçka në rrugën drejt tij, xhenetit, i lehtësohet, qoftë dhëmbje, sëmundje, sprov, humbje e një të dashuri, sulmi i vdekjes, apo shërimi i brejtjes së ndërgjegjes së tij. Atë që e merr malli për Mekën, nuk e pengon dot rëra e pafund e Zerudit, i përmalluari për të gjetur shërim, nuk e vëre hidhësirën e ilaçit. Ai e di se cilësia e frutave të atjeshme varet nga cilësia e farës këtu, kështu që ai zgjedh farën më të mirë, e shfrytëzon mbjellje në pranverën e jetës pa u lodhur. Mëtej, besimtari imagjinon hyrjen në zjarr dhe dënimin. Jeta i ngushtohet dhe shqetësimi i forcohet. Në të dyja rastet, ai shkëputet nga dynjaja dhe gjithçka ka brenda saj. Njëherë zemra e tij hutohet në djerinat e mallit dhe në shkretirën e frikës njëherë tjetër, por nuk sheh asnjë vend banim. Kur vdekja i afrohet, hamendja e tij për t'ia dalë mban forcohet dhe lutet për veten e tij që të shpëtojë. Kështu gjithçka për të bëhet më e lehtë. Kur zbret në varr dhe vijnë për ta pyetur, ata do t'i thonë njëri tjetrit: lëreni, sepse tani e ka gjetur qetësinë. E lusim Allahun të na falë vigjilencë të plot, që të na nxisë drejt kërkimit të virtyteve dhe që të na ndalojë nga zgjedhja e veprave të ulta. Nëse ai të mbështet për një gjë të tillë, mirë. Në të kundërt, nuk ka kush që të të bëjë dobi. 306. Zgjedhje që i bën Allahu të dashurve të vetë. Kam marrë nga zotëria im, larg të metave qoftë, një mësim të çuditshëm, që është fakti se i lartësuari kur e zgjedh dikë për ta dashur dhe për ta mbajtur pranë, e zgjedh atë që ka pamje dhe përmbajtje të plot. Këtu nuk kam si qëllim dikë me linja trupore të mira, por atë që ka pamje të plot mesatare. Edhe mesatares nuk i mungon bukuria, e cila ndiqet nga bukuria e pamjes nga brenda, që është sjellje e plotësuar, fshirje mangësive dhe që në brendësinë e tij të mos shihen pislëqe dhe turbullira, përkundrazi, bukuria e tij e jashme përkon me atë të brendshmen. Kushdo që e shikte Musain, e donte atë. Ndërsa profeti ynë, paqja qoftë mbi të, ishte si hëna e plotë. I dashuri Allahut mund të jetë me ngjyrë të zezë, por me pamje të bukur, i butë në brendësi.
Sa më i plot jetë njeriu në trup dhe sjellje, aq më e plot do të jetë edhe puna e tij. Edhe afërsia e tij me të qenit zotëri varet nga kjo. Disa prej tyre i ngjajnë portierit dhe disa i ngjajnë shërbyesit. Por rall ka prej atyre që arrijnë të plot dhe ndoshta në 100 vjet vjen vetëm një i tillë. Kjo arrihet me përpjekje, madje përpjekja buron prej saj, sepse kur dikush ndihet i plot, nxitet për përpjekje në varësi të metave të tij. Për të arritur këtë nuk ekziston asnjë rrugë dalje në origjinë, sepse plotësia është një virtyt i dhuruar. Kur ai dëshiron të të përdorë për diçka, të përgatit për të. 307. Domosdoshmëria e dorëzimit para urtësisë hyjnore. Kam vënë re disa njerëz që pretendojnë se janë të zotë të mendjes, por që i kundërvijen urtësisë së krijuesit. Këta duhet pyeten se a është ai që ju a ka dhuruar këtë të kuptuar që ju hoqi drejt refuzimit të urtësisë së tij? A besoni se ju a dha juve për sosmërinë dhe për vete u kënaq me të metat? Ky është ai kufër i pastër që i shton shëmtin këtij mohimi. I pari të gjithëve ishte Iblisi, që besoi me mendjen e vet se zjarri është më fisnik se vet balta dhe kundërshtoi urtësinë e krijuesit. Në të njëjtën shembull, ecën dhe shumë krijesa të tjera kundërshtuese, siç ishin Ibn Raundiu, Bekariu, ndërsa ky i turpëruar i mallkuar thoshte: "E si mund të kritikohet Haxhaxhi për mendjelehtësinë e vet, kur koha ka vepruar më shëmtuar se ai? A mendon se e ka fjalën për kohën? Kalimi i kohëve nuk bën asgjë, por ky është një kundërshtim i Allahut. Ai kërkonte që vdekja t'i vinte shpejt, duke menduar se kështu do të rehatohej, dhe këshillonte që martesa dhe ritet e haxhit të braktiseshin. Ai nuk shihte në ekzistencën e urtësisë asnjë qëllim përveç lodhjes dhe raskapitjes, dhe si përfundim i trupit është kalbja. Po të kishte qenë kështu siç mendonte ai, ekzistenca do të kishte qenë një tallje, e kjo nuk i përshtatet të vërtetit." I lartësuar i thotë: "Ne nuk e kemi krijuar qiellin dhe tokën dhe gjithçka mes tyre, kot. Nëse ajo që ai ka krijuar nuk është krijuar pa qëllim, a mund të jemi ne që përbëjmë strehimet e njohjes ti dhe objektet e detyrimeve të ti, të krijuar pa asnjë qëllim? Një ignorancë e tillë mund të burojë për atij që kujdeset për ato çështje të mendjes nëpërmjet të cilave mund gjykosh vetëm për dukurinë, siç është rasti i një ndërtese që prishet. Mendja e vetme nuk mund ta shohë urtësinë, e nëse ajo do t'i zbulojë asaj, ajo do ta kuptonte se kjo është e sakta. Ashtu siç u zbulua Musait qëllimi i Hizrit me djegjen e anijes dhe vrasjen e djalit. Dihet se në therjen e kafshës, në ndarjen e bukës dhe përtypjen e ushqimit nuk shfaqet asnjë dobi në mënyrë absolute. Por kur njeriu kupton se ajo është ushqim për trupin, për dikë që ka një trup më të vlefshëm se ai i kafshës, do ta mirëpriste këtë veprim. Sa çudi. A nuk gjykojnë mendjet për domosdoshmërinë e bindjes ndaj të urtit, ndaj njohjes së të cilit është treguar e pafuqishme urtësia e krijesave të tij? E si mund t'i kundërvijet ajo mendja veprave të tij? Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej zhgënjimit.